Miqtë mi, ju përshëndes. Sot kemi ardhur tek Zim Hoxha për të folur për shoqatën e ndihmë të aksidentuarve. Besoj se ka shumë pikpyetje tek qytetarët në momentin që ata bëjnë një aksident, qoftë në punë, në rrugë apo me ato mjetin e tyre. Për të gjitha këto ne do flasim me Gzimin, i cili do të na sqarojë për të gjithë qytetarët që bëjnë aksidente në përditshmërinë e tyre, kanë aksidente të ndryshme, por ka një munges informacioni apo ka një mos orientim të duhur të marjes së dëshpërblimit që atyre u takon. Të përshëndes. Përshëndetje. Është e vërtet, në Shqipëri ndodhin shumë aksidente, për shumë arsye, pra për munges të infrastrukturës që ne kemi, për munges të masat sigurimit teknik në punë, për munges të pronarve, të punëdhënësve që nuk bëjnë trajnimin e punojnësve. Pra ka shumë element kjo që të mos e përmend të gjitha, se do të na zinë një kod të madhe, që qytetarët dëmtohen. Qytetarët realisht nuk kanë informacionin e duhur. Ligjet ekzistojnë, por ato janë ligje shumë teknike. Ose VKM-t ekzistojnë, por ato janë shumë teknike. Qytetarët vetë nuk e kuptojnë. Vetë shoqëritë tregtare që ne kemi, por dhe subjektet shtetërore, nuk bëjnë punën e duhur për t'ia sqaruar këtë ligje, që ata t'i dinë të drejtë e tyre që në momentin që fillojnë punën. Pra, ndoshta kjo kërkon një detyrim ligjor që pronarët duhet patjetër që këta njerëz të bëjnë një trajnim mbi të drejtat e tyre në punë, por kjo nuk ndodh realisht. Edhe atje ku ndodh shkruajnë formalisht, por qytetarët janë pa informuar. Këto unë konstatoj sepse këtu na vijnë qytetarë që dëmtohen, që bjen nga skelat, por që përplas që bjen në poseta në rrugë, që dalin nga rruga për shkak të sinjalistikës gabuar, ka 1001 probleme. Pa folur këtu për një aspekt tjetër që qytetarët e dinë që nuk janë fajtorë, por faktikisht fajsohen. Gjitha këto ndodhen se qytetarët nuk kanë informacion dhe nuk vinë të trokasin në shoqatë. Ne kemi një shoqatë të përbërë nga intelektual, avokat fushës sigurimeve, avokat çështjeve civile, avokat çështje penale, ekspert për aksidentet rrugore, ekspert vlerësues për dëmet, ekspert vlerësues për gjitha fushat që ne kemi. Pra, vetë shoqata është në bazë vullnetare dhe ka specialistë gjitha fushat. Është vullnetare. Është vullnetare, nuk konsulent, domethënë. Konsulenca jepet pa lekë. Dhe ne kjo është shumë e rëndësishme pasi nuk kanë informacionin e duhur edhe për orientimin, por edhe për pjesën e të pagesave, sepse shpesh ndruhen të vinë të pyesin për dëmtimin që ta kanë marrë, qoftë në punë apo në rrugë. Shiko, qytetarët janë, unë i shoh edhe kur vinë e vazhdojnë me të e bisedën, qytetarët janë të trembur se mendojnë se do të bëjnë pagesa të mëdha. Pikërisht. Në fakt në shoqat, konsulenca, nëse i takon ose jo, është pa lekë. Por kjo kërkon një radhë parë që qytetarët duhet tashmë të zgjohen nga gjumi. Qytetarët tanë pak, ose shumë pak janë të interesuar për të marrë dëshpërblimin nga ato mjetet. Pra nuk e dinë që ju takon, nuk ka durimin për ta ndjekur atë, pra dhe nuk i ndjekin këto që në fillimet e para, sepse këto nuk duan që ti lësh që gjërat të shkojnë të ecin në kohë. Kur ecin në kohë, provat zhduken, koha i venit, njerëzit edhe mund t'i përpunojnë, si që ndodhë rëndomë në Shqipëri. Pra këshilla me mirë është që direkt, sa pa i të dëmtohet gjatë procesit punës, apo në ato mjetë, apo të vi direkt dhe të bëj konsulentën me shoqatën tuaj. Po, pa tjetër, i duhet vitë marri konsulentën, dhe ne pas e do të orientojmë qëfar dokumentesh duhet të bëj, kuj duhet të drejtohet, si duhet të drejtohet, që të bëj. Pas e zgjedhje ti për të zgjedhur një avokat, për të ndjekur, për të mos ndjekur. Po, fundi fare, duhet të kuptojmë që një mos ndjekje e soqme një problemi, do të thotë që a i nesër të masi një aftësin për të punuar. Mund të masi një organ jetësor dhe i përkejtësot jeta, shëndeti, mund të ketë shumë probleme. Dhe e që do të thoshë është se me dërtet sot qytetari mund të marri pak lek nga këtë dëm që i shkaktohet. Por kjo ka një gjë shumë të rëndësishme, sepse nesër e një bas kodit civil mund të, nëse i përkejtësot gjende, mund të drejtohet gjukatës, pra një person mund të thuje këmë, dorën, nuk e di, mund të dëmtohet. Dhe mbas kësaj, mbas i mori një shumë lekësh, ka një infekcion dhe i thonë du të presësh këmbën. Ose të shkosh të bësh në Hollandë, Gjermani, ku të diun, nuk e di, një shtet tjetër që ka klinika mjekësore të kualifikuara. Por në klinikë bën 40 mijë euro. Atëherë ky qytetar i ka lindur e drejtë që në këtë moment që ka marrë atë shumë lekësh, i ka lindur e drejtë sepse ka një palë përgjegjëse për të. Dhe i ka lindur e drejtë që këtë mjekim që do të bëjë që ka lidhje shkak pasojë, ky ti rimarri këtë lek. Pra i merr prapë përsëri këtë shumë lekësh. Ne kemi pas një rast me një qytetar që kishte kputur
këmbën, një aksident rrugor, dhe e kemi takuar, e kemi kontaktuar, në basë këtyre a i shkojnë në Belgjik, shtoj një pjesë kocke të këmbës, përse që këputur ishte bluajtur kocka e kërcirit këmbës, shtoj një pjesë kërcirit këmbës dhe i do një faturë gogja e madhe, sepse këputur klinika ishte shumë specializuar. Erdi këtu dhe i rikthyen ato lek. Mirë, kjo nuk ndodh me një njerëz që nuk ka fuqi ekonomike. Prandaj kjo është e domosdoshme që njerëzit duhet kërkojnë që në momentin e parë që ndodh i ndodh aty një aksident në punë, që dëmtohet, që bien puset. Pra është një puset e hapur dhe qytetari bie sepse kjo nuk ka kapak. Që pengohet në trotuar sepse trotuari nuk është një niveli. Pra dhe ky pengohet dhe bie, pra lidhet shkak pasoj, pra ka një shkak, ka një përgjegjës. Që rrshket në akull. Pa që ta rrshket në akull dhe ngjeret pa punë, kthyen një këmbën ose një pjesë tjetër të trupit dhe ngjeret pa punë, por nuk e kupton që këtij takon më dorë shpërblim se do të unë urzoa në akull, do të kujtë kërkoj lekët akullit, po nuk e kupton që këtu ka një end pronar dhe endi pronar në rastin konkret është bashkia, e cila ka detyrimin për ta mbajtur rrugën të rregullt që unë të mos dëmtohem. Pra, të gjithë këto elementë janë shumë të rëndësishëm nga njëra anë. Ka edhe një rëndësi tjetër sepse vetëm në këtë mënyrë ne mund ta vëmë bashkinë që ta pastrojë rrugën. Vetëm në këtë mënyrë ne detyrojmë bashkinë që të vërë pusetën. Janë disa mekanizma rregullues më pas që ndodhen. Këta rregullojnë, si më thon, rregullojnë njëri tjetrin dhe ajo që është akoma më rëndësishme është sepse ne lëmë një edukatë qytetare për brezat që vijnë. Pra me të vërtetë ne sot kërkojmë për të marrë ato pak lekë, por NIPI-m e kupton që gjyshi i mori këto lekë sepse bëri këtë punë dhe sepse ne nuk e kemi këtë edukim. Për shkak sepse shteti më parë ka qenë i mbyllur, e mbyllte ciklin vet, vet i vinte kapakët, vet thyesh këma, vet nxirrte pension, vet çonte në kemp dhe gjitha këto ishin shpenzime të grupuara që dilin nga buxheti i shtetit. Sot ka kompani siguruese që njerëzit duhet sigurojnë edhe jetën dhe shëndetin. Ka dhe kompani që duhet përgjigjen për këto që ne flasim. Po ka dhe pronar subjektesh private që kryejnë punime, që punojnë aty dëmtohen. Dhe kjo ngjelet deri këtu, dhe stop. Ka pasaj që me të vërtet nuk ka përgjegjësi penale në një rast, po ka përgjegjësi civile, sepse ka ligje dhe vendime të tjera që e normojnë këtë punë dhe thonë që pavarësisht se këtu thotë nuk ka faj përgjegjësi se ka i struktuar ato pallavra që bën në Shqipëri, rëndom, që falsifikojnë dokumentat që kuptohet që gjithë i din, por këtu ka një gjë tjetër, sepse ky pronari, sipas proceseve të punës, ka ligje që ne kemi standarde europian, legislacioni jon para se sa të miratohet në parlament ka lënë shumë filtra dhe legislacionin ne e kemi, por problemi tek zbatimi praktik i tij. Këtë qytetarët nuk e dinë. Çfarë dësh probleme trajton shoqata juaj? Jo, ne nuk trajtojmë, por ne orientojmë për gjitha llojet e dëmtimeve qytetarët mund të kenë. Të gjitha ato që mund të kenë ne orientojmë. Se çfarë duhet të bëjnë, çfarë dokumente të paraqisin, si do t'i bëjnë këto, nga do të kalojnë. Në kupton të gjitha afatet kohore, të gjitha këto gjëra janë të programuara. Dhe këtë ne japim falas qytetarëve, me qëllim që ata të dinë se ç'ndodh. Pastaj është drejtë tyre për të zgjedhur avokatin për të bërë procese të tjera, por këtu e marrin konsulencë sepse vetë shoqata është bërë një shoqatë e profilizuar. Pra merret vetëm me të aksidentuarit. Shoqata kombëtare ndihmë të aksidentuarve. Pra ne do ndihmojmë të aksidentuarit. Kjo nuk do të thotë që këtu nuk përfshihen drejtuesit e mjeteve. Pra, sepse drejtuesi i mjetit mund mos jetë fajtor fare për aksidentin. Po ndodh që në aktet e ekspertimit që bëhen të papërgjegjshme, ngrihet fajtor. Dhe duhet të vuajë te një sitakon. Këtu pastaj vin përsëri ne kemi specialistë dhe ekspertë të fushës përkatëse, jo të fushave tjera, po të fushës përkatëse, që e din të bëjnë këtë dhe që mund t'i orientojnë, t'i thonë, t'a ndjekin, pra për të mbyllur këtë cikël të plotë, që qytetari të ketë mundësi të marrë informacion, qytetari të ketë mundësi të ndërshpërblet, qytetari të ketë mundësi të ndihmohet. Ky është edhe misioni i shoqatës tonë që ne duam t'i ndihmojmë njerëzit që këta janë njerëz në nevojë. Pra të dëmtuar, mos qëndronin në heshtje, me dhimbje, por drejtoni shoqatë dhe merrni informacionin që ju dërgojnë. Mbasë ky është dhe gabimi kryesor i qytetarëve të cilët nuk orientohen dhe këtu qëndron një ndër problematikat kryesore të qytetarëve? Duke mos marrë dëshpërblime në këtë rast. Po qytetari nuk është problemi se nuk merr dëshpërblimin, ai bëhet invalid, ngjeret në shtrat, po ai ndikon edhe në gjendjen ekonomike të familjes. Pra sepse këtu nuk u aksidentua një fëmijë që s'ka kontributën në familje.
kontributet e tij fillojnë pasi ai të rritet dhe të jetë bërë moshë madhore. Ktu aksidentohet kryetari i familjes. Dhe kur aksidentohet kryetari i familjes, kuptohet një grua me 2-3 fëmijë se çfarë vështirësish ka ajo për të mbijetuar, për të rritur këta fëmijë, të cilët më pas detyrohen të marrin rrugë të drejtë. Pra ka statistika botërore që 70% e atyre që bëjnë një fëmijë të vështirë me probleme ekonomike dhe financiare, 70% e tyre nuk kanë rrugë të drejtë. Dhe kjo sjell pastaj këtë që shoqëria do të detyrohet që nëse sot shteti nuk zgjohet nga gjumi që të marrë masat e duhura për të parandaluar aksidentet në të gjitha fushat. Nesër faturat do të jetë shumë e madhe sepse do duhet ndërtohet shumë burgje për të futur në burg këta që do të rriten në kushte të vështira që do përfundojnë hajdut, vjet xhepas, vjet shtëpis etj. Pra, ne i shohim rrugës ata që lypin, por nuk jemi pyetur se çfarë janë. Pra, ka prej tyre që mund të kenë humbur prindit në aksident rrugor, ka prej tyre që mund të kenë humbur prindit në ndërtim, ka prej tyre që kanë lidhen me aksidentin. Pra, vetë siguria rrugore, vetë siguria e ndërtimit, gjitha këto janë një mozaik i madh që kanë shumë elemente në vetvete. Dhe ne nuk mund të shpërbëjmë këtë një nga një, por duhet, kjo kërkon një luftë frontale nga gjithë shteti, nga gjithë strukturat, nga shoqatat, dhe shteti duhet stimuloj shoqatat për t'i bërë këto punë, sepse kjo është punë organizative e mirë që ndikon tek njerëzit. Televizionet do t'japin kontributin e tyre, për të bërë, jo për të dhënë emisione zakonisht që ca nga këto i trajtojnë si lajmë. Nuk kanë shumë rëndësi lajmet, se sa kanë rëndësi emisionet për edukimin e njerëzve. Patjetër. Dhe ne me televizionin tuaj kemi bërë gjithë emisione. Për informimin dhe edukimin, sepse këto janë dy mekanizmat kryesorë. Po që i pa informuar, patjetër. Nuk ditë bësh asgjë. Ju besoj se tashmë keni një praktik pune për sa i përket qytetarëve që vinë dhe interesohen për dëshpërblimet e tyre. Si është shprehur deri më tani interesimi i tyre? Jo, interesimi. Për të marrë dëshpërblimet. Interesimi ka ardhur në rritje. Po ajo që të bëmë përshtypjer se shumë njerëz vinë shumë vonë. Pra kur është afati është parashkruar, kur s'ket drejtë me drejtorin askujt, kur e marrin një njoftim nga prokuroria që çështja është pushuar dhe qytetarët nuk e vlerësojnë. Ti morë një letër në dorë, letra është me afate kohore, ti nuk mund të drejtohesh me gjykatës. Afati sa është 5 ditë dhe ti e mban këtë letër dhe vjen pas 20 ditësh, pas 20 ditë kjo s'ka më vlerë, nuk mund të drejtohesh askujt, s'ket drejt ankimohesh. Pra, të gjitha këto duan që qytetarët të jenë shumë të ndjeshëm. Pra, duhet e para një do të fillojnë që nga momenti, që në momentin e parë që i ndodh një diçka, qoftë edhe me raste fatale kur humb një pjesëtar i familjes, këtu duhet menduar në dy plane. Në atë parë duhet menduar që ky personi që humbi jetën duhet bërë funeralet, por nuk duhet lënë jashtë vëmendjes sepse ky ka lënë ca fëmijë mbrapa. Pra, nëse njerëz të afërt të tij do të merren me këtë punë, rreshti i dytë i trashëgimtarëve ose farefisit të tij do të merret me dëshpërblimin. Do ta ndjekë që në momentin e parë do të shkojnë prokurori, do të shkojnë gjykatë, do të vi me një herë në shoqatë që na ta orientojmë, ti thimë shkon gjykatë, s'ke punë me gjykatën, e kemë prokurorinë, s'ke prokurorinë, e kemë policinë, s'ke me këtë, me fjalë, ne ta orientojmë se çfarë duhet të bëjë ai veprime të mëtejshme dhe hapa të mëtejshme ligjor me qëllim që mos i humbasë rasti. Të mbledhë provat, bëj këto. Dhe kjo është i domosdoshmëri, por qytetarët në këtë drejtim nuk janë akoma të orientuar. Po duke folur në këtë prizëm, si duhet të veprojë një qytetar i cili dëmtohet në punë apo me atë mjetin e tij që të marrë dëshpërblim? Po ai duhet vi drejt për drejt në shoqat. Dhe mbasi vjen në shoqat, e orientojmë ne se çfarë dokumentash duhet ketë, ku duhet të çojë këto dokumenta, si duhet ta ndjeki, çfarë ankimi duhet të bëj, sepse ka disa gjëra nga ato që duhet bësh ankim. Pra këto ndahen, klasifikohen, kur ka autor, që ashtu kur s'ka autor. Gjitha këto raste duhen shpjeguar. Nëse nuk qytetari nuk vjen ta marrë këtë informacion, qytetari do të vi vërdall kot. Do humbasi kohën kot dhe në fund fare nuk arrin dot në konkluzion që çfarë duhet bëj. Gzim, dhe së fundi do doje të dija se çfarë ndihme i jep shoqata juaj të dëmtuarve në punë, në aksidente të ndryshme që u ka ndodhur? Ne kemi pas një numër të konsiderueshëm njerëzish që ju kemi ardhur në ndihmë, edhe për të ju kemi bërë dokumentat, edhe i kemi orientuar, edhe ju kemi marrë vetëm shpërblimin. Sipas rasteve jemi drejtuar gjykatës në emër tyre, jemi drejtuar
prokurorisë në emër tyre, janë ndërtuar policistë në emër tyre për grumbullimin e dokumenta, për asistimin e këtyre. Këto nuk kanë punë të lehta, janë punë të vështira që një qytetar që nuk ka njëri juridike nuk mund t'i bëjë realisht vetë, sepse nuk orientohet dot se kush është prokuroria dhe kush është gjykata, nuk di ti ndaj në konceptin e parë. Po folu pastaj për këto aktet që janë brenda që ai nuk di, nuk është orientuar dhe kjo është një domosdoshmëri. Mjafton që qytetari duhet të vinë në shoqat, konsulencën e ka pa pagesë, ne do të orientojmë dhe ata do të kenë mundësi, do t'i japim dritën e shile nga ana juridike, që ata të kenë mundësi për t'i marrë dëmshpërblimin që ju takon. E të gjithëve atyre u bëjmë një thirrje që të vinë dhe të marrin konsulencën, pasi është falas dhe mund të orientojnë më mirë për të zgjidhur problemin e atyre dhe mund të përfitojnë në këtë rast, sepse mungesa e informacionit sjell edhe mos përfitimin apo dhe mbase dëmtimin e gjithë jetës më pas. Po, unë kam pasur një rast pak të dhimbshëm. Para ca kohësh më ka marrë një djalë nga Lushnja. Ishte aksidentuar, ishte pasagjer në një makinë. Nuk ishte lidhje me asgjë, pra nuk ishte detyrues mjeti që mund të ishte fajtor. Ishte pasagjer në një makinë, ishte aksidentuar dhe mori telefon. Më tha, unë duhet të marr një dëmshpërblim. Thash, po mirë, merr dokumentat dhe hajde. Kur i aksidentuar, më tha, i thash, po ti s'ka kalu dike 4 vjet, se kishe 4 vjet i aksidentuar. Por ai kishte ngeli paralizuar. Pra ky ishte bërë para Belgjik, dhe tha, unë dokumentet e mija, tha, e kam dhe një avukati. Tashi, çfarë ndodh? Jo të gjithë avukatët janë të kësaj fushë. Janë të specializuar? Kjo është një fushë pak, edhe unë që e di këtë fushë, e di sepse unë kam filluar para 20 vjetës, kam qenë një kompani siguruese, kam punuar atje, kuptohet, kam punuar si specialist, kam punuar si avukat, mandej kam kaluar këtu, kam punuar si ekspert, me fjalë, por këtë nuk e kanë këtë shans që kanë pasur që më ka sjell jeta në këto vende pune, nuk e kanë të gjithë avokatët. Avokatët e tjerë dalin nga shkolla, marrin një çantë dhe vazhdojnë këtë kapin në rrugë. Por kjo sjell atë që avokati kërkon të mbijetoj duke fundosur një tjetër. Kështu që qytetarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm edhe kur zgjedhin. Kur zgjedhin njerëzit me të cilët duhet, pra sepse s'është fare fushë sigurimi dhe nuk di ta bëj praktikën. Nuk është fare fushës penale dhe nuk di ta ndjeki, sepse kjo kërkon. Çështja ka një filles, si fillon që tek çështja penale, pra ka një përgjegjës në këtë aksident, marim rastin e drejtuesve të mjetit, marim rastin e kompanive të ndërtimit, marim rastin e kompanive që ndërtojnë rrugë. Pra ka një përgjegjës si ka instruktuar këta, pra kjo fillon që me fillimin e hetimit. Pra ti duhet të kesh një studi të specializuar, si që kemi ne shoqatën, që ka specialist gjitha fushave, që tjetë në gjendje t'i ditë gjitha këto, pra ta ketë në praktikën e punës sa i përdiqme. Dhe kjo, nga që ne merë me këtë praktikën, ka dhënë shumë rezultat. Ndërsa të tjerët merën njerë me penale, njerë me civile, njerë me toka, njerë me këtë dhënë që kanë me prona, njerë me banesa, kuptaj. Dhe përredhoj për shkak që të tyre, se kuptohet ata do të mbijetojnë, edhe avokatët, por unë do të ju bëhe thire qytetarëve që të kërkojnë njerës të profilizuar për të ndjekur praktikat e tyre të dëmshpërblimit. Unë të falenderoj për të gjitha këshillat që janë në ndihmë të qytetarëve dhe ju urojmë që mos ndodhin dëmtime në punë apo në ato mjetet e tyre, por në rast se ju ndodh diçka e tillë, ata kanë të drejtën, u lindet drejta e dëshpërblimeve dhe duhet të drejtohen atje ku duhet. Falenderoj për këshillat dhe informacionin e tepër që na dhatë për gjithë qytetarët. Faleminderit. Zyra jote është gjithmonë e hapur. Të falenderoj. Miqtë mia dhe unë ju falenderoj që na ndoqët në këto minuta. Bashkëmirupafshim.